Rreth 4.000 persona nga 50 shtete të ndryshme të botës janë regjistruar për të qenë pjesë e maratonës së Tiranës, që do të mbahet të dielën e 22 tetorit në kryeqytet. Ky event i rëndësishëm sportiv do të sjellë edhe kufizime në trafik për shkak të bllokimit të akseve të ndryshme rrugore. Me qëllim organizimin dhe mbarvajtjen e aktivitetit të madh sportiv që do të zhvillohet në vendin tonë, Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me Policinë e Shtetit ka artuar një plan masash që do të prek edhe këmbësorët, por edhe lëvizjen e makinave. Kufizimet nisin që ditën e shtunë, ku do të bllokohet bulevardi Dëshmorët e Kombit. Pasi aty do të mbahet maratona for run nga nxënësit e shkollave të Tiranës. Në 21 nga ora 9 deri në orën 11 do jetë kategoria fun run. Do jetë i bllokuar vetëm bulevardi Dëshmorët e Kombit, kështu që nuk do ketë bllokime të mëdha të trafikut, pasi zgjat edhe pak. Pjesa kryesore e maratonës është data 22, ku devijimet e trafikut do fillojnë në orën 8 të mëngjesit deri në orën 15. Atëherë maratona do fillojë në sheshin Skënderbej, do vazhdojë në bulevardin Zogu i Parë dhe në bulevardin e Ri. Do jetë i bllokuar këto dy që përmenda, rruga Det Gjëluli, rruga Durrësit, rruga Kavajës, Myslymshyri, bulevardi Gjergj Fishta, bulevardi Barancurri, rruga Ibrahim Burgova, Papa Gjompali dhe George Bush. Policia e shtetit dhe ajo bashkiake i bën apel të gjithë personave që kanë parkuar makinat në zonat ku është vendosur sinjalistik provizore nga bashkia, t'i largojnë ato pasi në të kundërt mjetet do të merren me karotrec. Po ashtu rregullat të caktuara do të kenë edhe këmbësorët, të cilët duhet të lëvizin vetëm në trotuar dhe për të kaluar nga njëra anë e rrugës në tjetrën, duhet të ndjekin udhëzimet e punonjësit të policisë. Ky është viti i 7 që në Tiranë organizohet maratona, ku pritet të ketë edhe fitues sipas disiplinave.